të gjithë rrëthme e përqeshnin, edhe pse më shihnin duke qarë. Unë e përfiksosha nga përgjithësit me të cilat obligosha, dhe sfida që me prisnin në këtë rrugëtim të sapo filluar. Ndërkaq, ata gëzoshin që të kenë një fëmijë me shumë për të luajtur me të. Koha ecë se bashkë me të shpenzoi edhe penda. E në sirtojnë një përvojës, shtoshin dosjet e minutave të pak thyrshëm, që në vete përmbajnë shëritin më misterios filmik. Unë ndoshta dhe shëritat e lozëve me lodrën time, të preferuar, dhe ju me impononi qëndrimin e karrika luksoze. Dëshirojat e ëmblën dhe ju më sërvoni shijen tuaj të preferuar. Me mbani vetëm në duar, nga frika se rëzohë, e unë e dojë lirin për të ecur vetë e për të rëzuar, sepse kështu dëshirojë të bindja unë në tim sa i vlefshëm është ekuilibri. Shiriti filmik pas shkinojnë tim dhe energjit e një të banjore, vazhdon rjedhën e ti, e unë vazhdoj të jenë pjesë e influencimeve të jashtme, pa kuptu as njëre, kush në të vërtit jam unë, në vendësin tim. Kush në të vërtet jam unë, jetoj pa kuptuar në të vërtet vetë konceptin jetë. Koha po fluturon dhe bashkë me të një pjesë e jetësime, e unë e venitën për përcaktimin e kufive individuale. Sa herë afrom dhe të kështepu që parlamon cakun e përgjigje që kërkoj, diçka më nëzit që të kthejm prapë. Duk i filluar një fund nismë në Sicili tashme se kam të qartë. Dalgët jetës në të rojnë kajnë e drejtimi tim, duke me bërë nda cakë. Në kërkim të gjithçkaje, që për mua janë asgjë. Kërkoj asgjë në gjithçka në pafund, dhe mua në këtë pafundësi llogarisë më nisën në fillimin e tij. Megjithatë, ndoshta jam gjithçka në këtë asgjë, por sa arrit do të dal nga kjo enigmë, sepse askund nuk mund të shoh dritën e gjelbër, që sinjalizon nisjen time të sigurt. Po tre pje fort po naj shumë atyre. Ani më kur t'kis joint me veti. A ka naj sa më t'një më bukë? Ja, kur zhjo veç, a së rribën s'ma që t'vorsh dhe. A arëm kur t'buke në ujtë qa që arëm në atë sa. Basha. Ej, a po që fa kjerë kesh buaj doste? E, fort ish tipi. A shqeshe këtë plam në atë këqyrshin qendrë. Po, po, i ka bosa në tipi. A u në kof puna për fem në që ashtu ku kam jemi alip kjerë në jetit atë tipi. Po t'bohen shume për shkel në ikon. Dijet ata të ditë morën qojnë flad. Në aprish tripin. Le brej që ati në të zive. A më bërë një shkret së kolla që jo t'i lip shkret. A ma që të zhvind të dhe që shkret. Aje, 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 e raporë së fështirë. Shiro, shiro të piti. Ivo për njështë, bre. Pa i rrime s'ka faj si ka ro. Sot, sot. Këtë cëllat me po, veç ma shpet, veç e s'... Ma të shokë. Kjo i e ta plako. Jam dhe në rakiva, më në ajde, jam dhe në rakiva. Troj, ma? Dhe caba! Jam dhe me konjake, jam dhe me rakiva. Ja dhe duar, mi! A me e kjo jeta? Pash bërës, dërën bobi. Po bash bobi vetë. Alor, no. Po që me shës një teme, së ku ka mu konë? Po jo nuk vënona, ta man ku të zbardhja më në shpe. Hajt. Le pra me rëmënaj sportive të rëtë i se fiju në hajt. Allo, pa bëjka për loget, orë në nitë. O hek për loget, më të më hek. Se kini po pagjezë më për loget në të tri. Pa letë me pëndjëm të fol, bre. Qo me marë fatri, në shatë të shme e nesë. Allo të të eqë. Pa, a bunë a mirë tërë. Pa bëjka për loget, tipi alo se ka i për loget. Për loget po të e kemi. We'll be right back.
Ka një më rëkshu. Se e më ne ka? Kryt 500 kila pasë më bërë. Ku më së vëtë bërë ty kryt 500 kila? Nga kam shumë këtë kryt. Qumar të hezim, se dhe ata tjertë pas kanë hezë, nëjna me të si fylla këto. Pi, dhe në shpeta shqipu një sinë fjallë, jo erdhe, jo sërdhe, nërva t'i pryshim. Ma shpije, ma, asë për kemë punë me të mesme më bërë, ha? Me shku me ngu ato për larve në shpi. Mera ma i cigare se në ashtë të këfjellash. A dhe po e që në fjellë, ha? Në kërës të babës. Do puni për këtë njeriut, përveç agjërimit. Shta? Këtë të vërë? Që nërës edukatit më së përshvore së përmë në qështë. Mi e në keqë për në puni? O, më rëpër që ti së dushë që ti vetë la, veqë që kam duhë në do përë. Në puni, alloj. Që së mundës? Shefi nuk është duhë dhe nuk puni. Që, asë mjekërë së mundës mjekë batë në shefi, dhjo? Më vlarë nga më meri këto, ku i ti marë, qaj atje, se të vynë, herë do kërë të vynë. Që unë i këmë do pare qëto, e po t'ja, po më një kërst. O që farë dush kërsti, bërë që mi pojat më shpesh që nga vynë, jemi. Që pare? O së atë dush që i këthej, bërë. Jo, jo, nuk i nevoj me më këthuj, po më një kërst, që një ditë me dalë me pi kafe bashkë. Na i për kafe kjave, në salinës. Që dukatin, amo që unë vanat i ku gimorë, se të duhet. Alo! Vistar ku je? Që e ato e s'rrugës, s'tu ardhë për shpi. E më sotot se kur gjosëm shke. A mos ma ke marrë do katin tema? Qysh, do katin ton? Aj, me ashti e ti. Qyra në fio ku e leon e parë që t'kish rasa atit. Aaa, po, dola ma heret e nuk jeti ato e një shoshe pa qef mi pa do katin, s'ta ka ble babin atë vakë, ja kalzova. A një shka tha? A ju qartë këtë kërë i ka pa. Po, hajtë se s'kom ku, më duhet me jetë. Nej. Të pres. Të. Ullëse. Duke filluar një fund, nismë në Sicili tashmë se kam të qarë. Ej, fillimi. Qfar fillimi, qfar fundi? Absolutisht se s'pëdi kur gjo. As shka fillimi, as shka fundi. Jam i lumtur, më nga në të nëtsia. Kesh edhe këmë vjen me kaj. Sa kësha pas shef, më këthin atë kohë, kërë kom përnu për juve, kërë më kanë duar të rëkit kërët, kërë kom pas për kërëje, nga të gjithë. Pak vona, no? Visar, e i bodala? Von? E nuk është vonit, ti nuk je i varë bëj kërgujit,
Të nërë të ki arrit ato shak i dasht. Mundo shë me ndryshu. Ava tu është me ndryshu. Po shka me ndryshu së... Shka! Shumë shok, familjet madhe që ma plësojnë zdo dërshirë që kom, femna me zgjell, bëjt të amen gjithë shka që du. Po apet pini një bashlek për mrena, vesh të kisha di që shka për mungën. E urej këtë miqësër që përmblun për mrena. E urej, e urej, e urej, e urej. Në, no, që këtë cigare, vej, vëzë dhe malat e një. Ti shkallë në bëjtë. Oj, që më shkallë në bëjtë. Ka në zonë si ta shparë. Më shumë shumë ti. U pa nuk disarë mërë. Ku me ti të uvejtë që shtë? Pa të dirë mërë të repanë? Për po vërë. Ko është mërë nëmërë ti këtë? Në kam ikin në nëmërë. Në për dalin për dëtë? Kam ikin mërë që kanë dhajë prafë. Dhe? I qukë në cëmë. Që lukë ati mërë në më Qërë, o, këjtë i dheva. O, një vëndatë të ju. Sërë, të sërë. Nësë të sërë. Ilë ma qërë, po që nga bërë. Në i vijë, ka i lëllë. Shëmë të një qërë. Këjtë i dheva. Qërë. A, lërë. O, që nga bërë. Këjtë i dheva që e bërë me ty me të përë. A, i lërë përë se këmë që sërë, që kam ujtë në të lejë. A, i jonë të plaka. Upke ka një ashtu i ka të senë, du ma lipe kështë këtë du më bëshkim darë. Që, lëmë në për këtë një frashër. Ne, për shumë një frashën e po, një në mëma to sa më për lidhë. E, në këmë tonë, mati mësë më mërë më me to, për ti s'po mërë vesh, këqër bënë se ta, që në i birë, në i gjanë. Në shumë të vinë që, këtë ta thejë, që e fisa prishit. Që, honë rrasë në trefë. Ka fër cigara, për cigara. Nëse përsa e nësë, nëse përsa e nësë, nëse përsa e nësë. Qërë një shkja, jë kënjë është. Ko gjë ma ishë? Që ma ura pas e si tonë? Që më shëve të tonë? Bëra ura, e ma. A do një më kryqë pak, më bo topë. Po po, po kryqë e pak. A te a verë. Nëse përsa e nësë, a verë. Thank you.
Sos për ti si në kun, që ta shkëkaj që. Ej, ku jeti që s'pëdokësh? Hajde, pëtë presim se kemi malë sa dush. Ej! Hajde! Ha, ka kështu? Hajde, hajde dalim që aty pak, hajde bonim që s'ni. Arat mërë që s'pët lo vetëm. Ani, fol në najsana, najsana. Sha me fol mërë, bërë lëk krejt. Jo, bre vla, më si merë punë, ka që bërë të zhjithë, për shdo sanë ka zhjithi. Jo, jo, pas a zhjithi, a? Kuptohet. Ka zama që a zhjithi, ani, se kështu ashtu ta kom një kafe bërgj. Kishim pje, kishim bo pak ma vetë, a? Walaj, me gjithë qef ishim dalë sonte, po... Sa... Po jem ka ngut në me shku me bo iftar, kështë që? Në i her tjetër, inshallah dalë. Iftar? Po iftar... Djo aljëri shek në sinë i po e gjërëna? Po... Knacija shpitroj nuk i takon asë në shek, dhe të e gjion dukun edhe në dhe me. Aj, i lebre se ke ka së koke. Po shë që pas sërët i shtu e ngoj pak muzika. E që shalo është i mija, po? Ha? Tu e më fjallë të vinurë të zotit nga koronën familjarë. Jo, jo. Po, vëlla. Pje dhe zinë shu i cikoha nësa së pëngon të jo? Dhe zë, dhe. Se kërka se ko ke shokë i li. Allo, dhe drejtoft të jo, vëlla. Kjo është koronën fjallë e zotit që të rretë në shpëtim, e gënë bëshlukë nga zemra dhe e mbush atë e plotë. Knatësi dhe lumëturi. I lebre se kërka së kërka, po të quna dhe ma kjerë më mirë. Se s'po bëhe ishe shuhi. Nuk muj me dëtëru për kur gjo vla, po mas i mirë është me shkrime e kom një dërat për ti. Pse, ku pëtin të që mirë o me shkrime? Për njës me kulushem, që shjeti morën veshkej. Shrej ga thu bre. Nëse ti ki pos në arqiv që dikush me lidu shkrime tu atër, ofroja knatësin edhe këti autorit këti libri. Se, okej, okay, dama atë libri mo. Qau, na. Po veç i shala nuk është autori së kërtisë e katastrofë.
Përshëndes dhe suksese muslimoni devotshëm. Sot do bëva rrimi djaloshit 21 vjeçar i cili dy ditë më parë u gjendi vdekur në një shtëpi të pabanuar, ku mendohet të ketë qenë vend takimit të ndjerit me shoqrinë e tij. Sipas burimit mjekësor, mendohet që vdekja e tij është vërtet e shkaktuar nga një dozë substance narkotike. Ndërkaq, tani vazhdojmë me lajmin e dhënë. Ku? A do ajo? S'ka mundësi. Allo, a një më nërmal ju, që vlo dhe ka dhe shumë keni ka dzu? Kemi tjerë, po nuk e pas volë, të shpia të shenë që nuk i atë. Pa, e ku në tërkur ka dhe ka? Fjalla fundi do konë më zboj si one. Po, nërsa dhe ka pas drejtë beso. A i më sëmsu që ti një tuta e për desë. Që shka mësi? A të zaj. Pas vizitave të shumta që i bën varri të shokut të tij, Visari gjendej përballë një sfide të madhe. Humbja e shokut, sigurisht që i ka shkaktuar një konfuzion të paparë, aq të madh në përcaktimin e arsyeshëm të jetës. Se çfarë u bë më atëherë pasi përfundoi pra të marrurit frymë, dhe çfarë duhej të bënte ai për të pasur një përfundim ndryshe nga ai. Këto dhe të tjera ishin pyetje që mundoni në mënyrë të vazhdueshme Visarin, derisa një ditë prej ditësh e dërguan në izolimin total. Ai tashmë thjesht u bë një turist në ishullin e pyetjeve të shumta, ku përgjigjet e të cilave ishin totalisht të pakapshme për të. Kërkonte një arsye, një pyetje pse, një diçka si ndodhi që as vetë nuk ishte në gjendje që ai t'i përballte dhe të dilte nga këto sfida të ndryshme. Pyetjet e vazhdueshme të ishin pse, çfarë, si. Thank you.
مستني استني الملك صبر عليك كتير وسترك كتير وسامحك كتير وسابك كتير ويسر لك كتير وجدد لك كتير وأمهلك كتير وأمهلك كتير بس لما يأخذ إن أخذه أليم شديد ممكن قلبي يتغير بعد ما عملت كل الذنوب شربت مخدرات وزنيت وسرقت واتفرجت على النت وعلى القنوات ومشيت مع بنات ورقصت وغنيت وسرقت ونهبت وقتلت بعد كل ده ممكن ابقى انسان كويس ولي من اولياء الله الصالحين ممكن انت متأكد يا شيخ من الكلام ده متأكد يعني الكلام ده ممكن يحصل انت شفته قبل كده ايوه انا شفته طب ازاي اول هذه الشروط ان تندم على فعلك لهذه الذنوب والمعاصي قال ابن القيم الندم هو ركن التوبة الاعظم ثانيا ان تترك المعاصي والذنوب ثالثا ان تعمل صالحا وان كان الذنب متعلقا بحق من حقوق العباد فاجتهد ان ترد هذا الحق ان استطعت وكن على يقين بان الله جل وعلا يفرح بتوبتك ان تبت اليه وهو الغني عن العالمين اذكر فقط بآية وحديث بقول الله تبارك وتعالى في صفة عباد الرحمن والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئات حسنات الآيات وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أذنب عبد ذنبا فقال أي العبد رب اغفر لي ذنبي فقال الله عز وجل أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد العبد فأذنب فقال يا رب اغفر لي ذنبي فقال الله جل وعلا أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد العبد فأذنب فقال يا رب اغفر لي ذنبي فقال الله جل وعلا أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب فليفعل عبدي ما شاء فقد غفرت له لكن لا يفتح لنا هذا الحديث وأمثاله باب الجرأة على الله بل باب الرجاء في الله من معاني التوبة الإقلاع عن الذنب الندم على ما فات ده الحالة العزم على عدم العودة الإيمان العمل الصالح إن التائب منكسر القلب غزير الدمع حي المجتمع التائب صادق العبارة جم المشاعر جياش الفؤاد مسموم الضمير التائب خلي من العجب اللهم إني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت قول يا ابني ما بتقولش ليه طب هتوب امتى بقى يلا يا عمي خلصنا الناس بتموت وفرصة دلوقتي ان انت قادر تتوب
وعايز تتوب، عايز تتوب وحابب تتوب، حابب تتوب، ممكن يطبع على قلبك وما ترضاش تتوب. فرصتك الإلهية دي ان رق قلبك وقاعد ساعتين ان شاء الله نرجو ان تكون تنزلت فيهم رحمات، فالتوبة هتبقى مقبولة. يلا توب، يلا توب، بالله عليك توب، بستحلفك بالله توب. بكت عيني، بكت عيني. دخل عمر بن الخطاب على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يبكيك يا عمر؟ فقال يا رسول الله بالباب شاب قد أحرق فؤادي وهو يبكي. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمر أدخله علي. قال فدخل وهو يبكي. فقال له رسول الله ما يبكيك يا شاب؟ قال يا رسول الله أبكتني ذنوب كثيرة وخفت من جبار غضبان علي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشركت بالله شيئا يا شاب؟ قال لا. قال أقتلت نفسا بغير حق؟ قال لا. قال فإن الله يغفر ذنبك ولو كان مثل السماوات السبع والأراضين السبع والجبال الرواسي. أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jurmova paslum turis lipum to kelipandet nuk lajven pa e kërkum lum turin ke pos kam qet nuk lajven pa e kërkum lum turin ke pos kam qet më në fund e kam kuptum se dunjaja qenë ka kosh jo nuk lenë për ta me tham as një lirë e as një grosh jo nuk lenë për ta me tham as një lirë e as një grosh o sunda shumë o njeri në stacionin e Kalimtarje në këtë botë, ahiret dha ka me pas. Se kjo jetë shumë e shkurtër, dhe kalon kish pa e vret. Atë që ke me punu, ahiret dha ke me gjet. Atë që ke me punu, ahiret Dhe mjafton ty një kafsha O robi dinarita Se bohesh a qdo shtrëngum A di se krejt keme ilan Se bohesh a qdo shtrëngum A di se krejt keme ilan Rizzo koha në rini Se se dina bëhesh plak U shështaj që të dhaliri E smërzit e shtia spak U shështaj që të dhaliri E smërzit e shtia spak Mos u ndalë shumë o njeri Stacionin e dynjas Kalimtarje në këtë botë Ahiret dha ka me pas Se kjo jetë shumë e shkurtër Dhe kalon kish pa e vret Atë që ke me punu Ahiret dha ke me gjet Atë që Allah në Kur'an për thërë në suat Al-Baqara, ajeti 257, ju drejtohet besimtarëve duke thënë Allahu waliu ledhina amanu i khrijë gjehome në dhulumat i në nuk. Allah është e mbikëqyshit cili, ata që kanë besuar atë, ju mundësën me largu nga ersira në dritë. Ndërsa pjesa dhju se ajeti thëtë Allah u ledhina keferu e u lehu më tagut, ata që nuk e kanë besuar Allah më gjelëshanë hu, ata u dhesën dhe mbikëqyshit kanë shëtanin djallin. Kështu që pas besimit të Allahu xhaleshanuhu e ke fitu dritën, dritë e cila është në zemën e besimtarit që është nur prej Allahu xhaleshanuhu. Padyshim që është vetëm drita e krijuesit. Siç është shprehur në Kur'an e Shenjtë, Allahu nuru s-samawati wal ard, krijuesi dhe edukuesi i botrave është drita e qijeve dhe tokës. Drita e gjithë universit. Që më së shumë t'i reflekton tek njeriu që e kërkon këtë dritë. Ta zbatoj në bazë të kësaj drite e të ecë me këtë dritë. Allahu i madhruar thot që Allahu waliu alladhina amanu. Zoti është kujdestar, Zoti është mbrojtës, Zoti është kujdesës, Zoti është udhëheqës i atyre të cilëve besuan. Ndërsa në të kundërt, po që se ne marim për bazë pikërisht errësirat e shumta që janë në këtë botë. Atëherë udhëheqës dhe shoqërues në këtë botë do të ishin ato që janë emërtuar pikërisht tagut, djaj, shokët e djallit,
kompania e tyre, duke kërkuar që ta zhvisë njeriu në mënyrë të vazhdueshme pikërisht në këto errësira. I rikthehem, drita e vërtet është drita e Zotit. Drita e vërtet është drita e besimit në Zot. Ajo që e bën njeriu me një zemër të patundur, ajo që e bën njeriu që çfarëdo lloj sfide që të dalë para në jetë, ai do të ishte triumfator, do t'i kapërcente pa vështirësi se ka ndihmën e Krijuesit të هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا للعمل به كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا نبفت الله që ti mbështetemi Zotit që të lexojmë fjalën e Kur'anit se kush kapet pas tij që Zotit i lutet është kap me një tërkuz që kur nuk putet. Është ki Kur'an, që kur nuk numrohen të Kur'anit qudi, e kur lodhjes ndihet në ledzimin e ti. Gjdo sy i ledzuesit në të gjenë knajtësi, e kush kapet pas ti ka gjetë siguri. I lutemi Zotit na siguroi me fjallën e ti.